Mektep bëshin dje? As vlajt që... Ke për të parë të rektia në fillim në kon sakrifisa, po në fund do të thua është ku pas kam qërë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Miru pash. Hajde. Faqe barë. Miru pash. Pash. E pat, i foti në qanë, asin në nëroj, asin në dhejra e lekëpore. Ka ma, ka ma. Por. Vije më shmirë! Vije më shmirë! Ima, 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 ima! Ta një të të shohës një kushës Bolti gocët në marrë djallë parali. Dhe të bikru shqy të mirë qera ta! E të vibrë të laj kamarjeri, që s'ka s'morë. Ta një që e kapën vete? Do të largohet taj me pish në shalë. Jemi rang tjetër të një. Pa tjetër? Nëse, ti fote mi punës. E nisi me vezët? Vezët? Ke për të parti do ndalë shifituar. Po mirë, në trek, sa është një kokërvesë? 120. 120? E po kesh pe pakic? I bje dore 2 ose dore 3? Ne jemi dore par? E zëmën me 90. Me 90? Po që 90 bëj? Unë kam par trektarët. Po së në zorën 2 pishin e fitimit, si zë gjumi të natën. Po mirë me 50. 50. Një maune, në dzenjë 100 mi kokravez? Do t'in zërë se zëbën. 100 mi? Po që 100 mi më? 1 milion kokra zë një maune. Dakord, 1 milion me 50 sa bëjnë? Sa zero ka milionin? Sa zero ka milionin? Këtë ju? Pa një se këto bërë me makinë logaritëse. Me makinë? Ku kemi makinë? Po, makinë s'kemi në. Menë s'kemi, atërë si t'ja bëjë. Vjen Elda, bën vajzaj, bën vajzaj. Elda po. Këtë e tukje, zëfiri me fjenë do t'ja vallonë me ujtë gazuar. Dijo, dijo, bufen, atë bufen. Do t'a ndryshoj? Dijo, bufen. Mi hiqë ato qërë, mi hiqë ato rrahtë në bufe, e do të bushë ato bufe plot, e për plot. E duha me kampari, e duha me whisky, me buzaki, edhe me krem whisky. Kom shia, baf, dëngtja, baf, dëngtën, baf, dëngu marri, e ta marri vesh, ta marri vesh, bon, ta marri vesh, se jam zavir zavalli unë, nuk jam zavir zagar. Parat, brita, brita. Po robët, më në zafirë. Robët? Nuk do t'i ndryshojmë robët në? Pa tjetër. Ti, nuk do një kosëm të bukur? Si? Unë.
Me këto rajë. Me këto recka do të rritë, me janë gjithur në trup që kërë kam lejë. Jo, mos në mënyrë. Mos që a shpirt. O shpirt i mos mërzit. Do të shoj Zafiri. Do të shoj Zafiri në lokali më të shtrejnë. Por dra, mi hiqë këto roba. Nuk të shoj dot. Do të bëj Zafiri nuk se të redo të. Ku? Za Boga da ređe dali, boj. Da pa sam sam si ja dem ja, boj. Dem, dem. Amaju, s'keni. Shagoni. Sa doni? Na mytën dyftët. S'kemi t'bogla. Orda? S'kemi t'bogla. S'prisht po. Kemi nere të pëllaja. Na fani. Ku të shkojnë sotri? I që kotë hajtë e vërdal. Ku të duvesh në që? Gjagji, vera vingo, gjagji, vera vingo. Një të qumë mundër në i nati. Njëzit atë pun kanë, ca që mëndë nga qevi, ca që mëndë nga inati. Ne të shtërngojmë atë radakën tonë. Pesë mijë lekë kushton. Ska problema, për i dheutë, së për i shpon fare. Thank you.
Pam, zosi! A, Linda, për ku kështu jo? Për nga vjera, vazhdojnë smur shumë. A, smur shumë. Mendova se mos shkonit për të lujer me boj, kështu. Sa i bukur të fista? Na, faleminderit, unë nuk e mbaj dot një robë në trup për shumë kohë. E bleva sot e heq nesër, s'm duket sikur më kruhet trupi me zë zgjebje. Ku do shkojnë mësues? Nga vjera është smur. Po, më që po shkoni, çoni edhe këtë binë gjë për të ngrënë. Po janë shumë, po kaq po ndodhen. Mos më më për keq, se më nderi është mësues jeni. Faleminderit, po këtë rroga kemi ne. Mirë, faleminderit, gjithmirat. Gjithmirat zonj. Shiko. Që nga na tatmit? Që nga veshur tamam si për parat mode. Pse, më për para i ke par zhulti? Zhulio, por... edhe kështu, si kam parë në njerë. Mami... babi, po ju kështu? Duro, se do t'a themi në shtëpi. Babi, taku do t'takoj, do t'flasë me ty. Me mua? Ta kam thënë qinteru. Sa tjetë kamarjerë, le të marri vajzën e cuk halegjisë. Taku, sot nuk do babi, është i lodhur. A mund t'a di që thot kë njeri për personin tim? Për ty? Po. Asnjë gjë të keqe, vetëm thot që je kështu si koti, si trap, nuk nxjerr qimen nga qulli, po këtë thot për heraj. Oh, e, t'kam thënë dhe këtë unë, je koklesh. Koklesh je. Unë koklesh, ti kokpredh. E pa mirë në rregull, me që nuk kombinojmë, mos na u gjithë si mastiq. Kështu thoni ju, mami thia? Pa e, pa e, o Zafir, pa e, o Zafir, pa e, o Zafir, o Zafir, o Zafir, Vikru, mos të gari të gjithë! Ta iko, të ta! Ta iko, të ta! Ta iko, të iko, të iko! Ta haku të ba! Ta iko, të iko! Taku, taku! Jo, moj, qëfar i bara? Po mos u mërzite, Zoro, mos u mërzite, se i kuptojnë gjërat me vonesa ta. Po shiko, unë e kam mbledhur mendjen top, si kur bashkoj qelli me tokën, unë o të marrë ty, o marrë një tjetër. Jo, moj, unë mendimin tënde kam mjaftë të qartë, ti ke një mendim të stabilizuar, por nuk e di si do veproj me këtë. Koktasin! Po, po. Ta mam koktas! Ciao! Te kam temi që ti! Te kam temi që ti! Mos mu lidh me atë kokë qepët! Mos mu mërë me atë kokë lesit të ti! E ti tashi, mu mbush mendja, do jetë ca para dingi, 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 që të hynë një drauri vit, t'ja shtërbruj suratin, mos të njoj, asë jema që ka për kokën. A la ati dëngë, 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 mos shpezo me vënde pa vëndje të të bësh. Së ka vra njëri që ke ka qinat, më do e dua. Ashtu, e? Ne ashtu. Më e të t'kune, po tër dënja e lidhë me bosmen, ti një lidhë me një bakshishmen. Si? Qësi, maj, apë në kamarjerë? Po. Merë bakshish? Po. Ja që e bakshish me... Mos po të më putu ti. Ha, e mos në ambushe mund. Mo po të më më ju. E mi, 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 lere këtë mobet, vetë mos më datë për para, vetë mos më datë për para, si do t'ashtë përdej, si dinamit do t'ashtë përdej. Ajde, mos bëshurëm, se kjo vetëm shëqëri ka me të. Apo jo të këtë qërë, mami? Nuk të mërë mundja sa djali mirë është. Deshi të më japë një hamburger, unë nuk prenova. Plasëm ne për hamburgerin e ti. Dëgjo, kur unë nuk i prenova, a i më dha një puthje shkarazi. Urdhëro? E po diçka do t'i merja unë ati. Me që puthja është papare, i mora një puthje me rëshqitje. Moj, qëpar që nga kjo puthje re që pas ka darë dhe unë se ditë kam? Ua, si bëm babi si ku s'ka puthur kur. E po ka puthur unë, po ka puthur drejtë, pa rëshqitje. Është puthje moderniste. Njëri kjo, po ti, nga e ditë këti, e? O, ko t'i shojnë filmat me? O, pas ke par filmat, e? E mërë t'ja mua. Po këto lekcja? Pse se diti? Zafiri do t'filoj trekti të madhe. Pastaj ku t'kam par fukaralëk. Kandidatët për dhëndër do t'reshtojnë kështu radhë. Pra ndaj që n'keni veshur kështu ju. Ne më koj lamën dhe gjimë qëtër. Dëgjo, sa zero ka 1 milion? 6
7 herë, ja njeshi, ja dhe gjasë 1, 2, 3, 4, 5, 4. Do me thënë, kemi këtu 1.000.000 kokra vezë, herë 7 vjetë, do me thënë, barazim me 70 milion. 70 milion vezë. Jo vezore, lekë. Po mirë, kollaj pare, me një rrugë ne bemi bosë. Nuk llogajte su. Po si? Po dogana. Dogana, kollaj. Do shkojnë dogana? Do dali një burë për para mua, me kollare, pak nervos. Ky e shkretarit korruptuarve. Këti e kollajun këti. Ti gjabe i tjeme. I ap dorën këti, me një dorë. Me dorën tjetë, tak, shukën me para. Burit i kalojnë nervat. Unë, yp, kalojnë ma unën. Do me dhënë me një rrug 70 milion. E, sa të kini këtë gjokë si o këtu? Jo një rrug, por 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 rrug një jabë. Do kini nga që para, sa të pëshimi dhe hundët. Zezojme, i dhe shikuj, o të trashegojme. Kuda i kësh në grejit i Zafir? Që nesër. Të vide unë me ty. Ne, po t'i shdo ti. I thonë ja shtetit. Të zemë se të doli për para një grua e bukur. Qëfar do bësht ti? Duke parë, duke berë. U? Do me thënë do rëshqasësh. Po jo, moj fije, ti di shumë mirë, unë po vete për tre këti. Po që mali lirë, do t'a marë. Po që mali shtrejtë, do t'a lefarë. Dhe që t'a gjëmë përë. Ta zemë, se të hyri në dhomë në hotel, një bukuroshe që do është. Do t'a përzë për jashtë. Do t'i themi kësë kam nevoj për ty. Kam fije në nësa për 700. Mirë ma mirë, mirë, ta zemë se është me bukur se unë, dhe mu. Po ta shi t'je di shumë mirë, ja shtetin më të bukra se ti ja. A vash, ja vash. Sho? Ja, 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 nuk t'i lë vetëm. Ju burat, kur dini ja shtetit, dini nga duart. E po unë s'kam dal nga duart dhe redje, do dal sot. T'je di shumë mirë pje, për ndërë një lap nuk më këta. Kam qënë 20 vjetë për gjesi pastruse. Gjë mërë, se s'kam besim të këtu i po. Ja të dalë dhe unë jetë të shodë botë me si të keqe. Se unë kam dhe mbarësi kështu, me që ke rrugë në parë. Po, mirë me fje. U tha, u be. Je...
Këto të në të përmaja me vje, i ka një vje të pages, nuk ja se do kjo s'ka të ndija. E, se ke para të ke. Ate këzuar, pasha. O cun, o greko, e për karisto poli shumë. I mësova të pjatë. Alo, veqo jam shoku Zafirit. Mos arroni nesër familjarisht jeni të ftuar nga unë, po në atë lokali. Në shikon se që njerës të ditur dhe të veshur dhe me kultur. Ke qef të bizetosh me ta. Nuk më duken dhe aqë mua. E di? Të ka zënë sytë a i bandili. Hajde ju të rindë, dilni kërceni, qoni. Ma ku? O, sot o kur? Së është problem fare? Më falni, valzëm? Adamın teçhörü, o çöre, hava eti bak! Hava bak! Bukur, bukur! Bukur kërcej, po mua më përqen më shumë të kërcej rapë. Mua roku dhe vlezën dhe t'i vites. Ora, ora ti, kavarier! Hava bak, hava bak! Zafir! Zafir! Yukur koy, yukur koy. Aty! Alo! A... Do në rusë atër nga qarë veshët tërtër. Një minutë e rda, po flasim. Alo! Po! Po, unë jam. Po? Si?
Să fie spate, să fie. Gjysme e vezme, janë të prishur. Gjysme tjetër, s'ma marin as me gjysë të qmimi. I huma të gjitha. Da je pare tona, Zafir! Pare, Zafir, pare! Pare të Zafir, pare, pare! Pare të Zafir! Si të qovë parat, do na i the Zafir! O, babi, qo, o, babi! Kush me gjysëm njeri u, moj grame e të kuri! Zafo të keqe! O, duat pare të Zafir, pare! Kam që njerës, veti jabin, veti kërkoj. Ne. Zafir, na duhet Zafir. Po ju s'te linja s'të vdesësh, mora mani. O qëni, aj pak tu. Mos e diko ka shpinë Zafir Zavalli? E ka në katë dytë majtës. Në katë dytë majtës, falenderit. Jemi shumë të shqetësuar. Buri juaj sot deshtë mbyste veten. Gjyqja! Korba! Pra nda ju lutemi shumë. Që të kini gjerat e hekurta si pirunj, gozhd, gërsher, do t'ishni me njërë nga shtëpia. Pa po do t'me njërë, me njërë. Këto do t'i zvendësoni me lëndë plastike. Edhe lukët? Po. Edhe lukët. Mundësisht edhe të gjeret, edhe garushtën. Nuk ka një si grepa, ja i ra këtu dhe ja i mbyti vetën. Do t'a ishti dhe garushtën. Këto do t'i zvezësoj me plastike, do thash, do t'i përbëjmë ne. Po qdo gjë që përbërë rrezik? Mos kini me rak, se ju për të mirën e ti mundoheni. Po e kam sho. Po e kam sho ke me vjen keqë për mëndet. Mirë, falemderit. Në papshim. Mirë, në papshim. Të bëj, shive shkru. Zafro, bërë një? Të zezën ti me bërë. Asa njeri sot e jo. Një halë kemi të gjithë. Ne kemi halë me i marë, shku. Ti ka halë me i rëmë. Po që atë japë i zivë. Po më shplaftë, që mërti më shplaftë. O Zafir, më së dajkë shumë. A e vetë në buri një. Shiko, Zafro, dhe gjithë me kujtesë. Qëtë sovë njerë. A dhe ishe parat? Po. Edhe i more. Bërë e trektime to? Po. E po sa i humbe të gjitha? Që i bje? E po duhet i paguash një më njësh? Ja. Si ja.
O, Zafir, po qkjo që ishan qke? Që të paguash parat e di? Ja, këtë se di. Si o se di? Ja, ma të uaj të gjeti. Ma në Zafir, se pa mund qment. Shtëpi këti? Ka. Shqit e shpi pa frik? Të si të shqeso. Unë e ka për me këtë duat. E kam për me kontribut bulleta. Hajti, hajt se e shep. Si nga tati. E përveç shtëpis, do shkesh me orendi, me plaçka trupi, more të gjitha, me kuqe, me maq. Një minut, e nëzem se shi të gjitha, këtë lasht parin. Unë të gjitha u kam shok. Ja, ti e familje mirë. Po dhe kësë është familje keke, edhe këtë ti tri po ashtu. Kështë në kësë bëjdo dalime, që atë dhejo? Si ta doj shpirti. Por e për shpirë se jep njeri unë, po. Që atë bekim ka zërë ta bishti. Po ndërroni shtëpinë, Zafir? Pse qalli këti? Në të fa zhjevë? Ike më susë në nërapi. Zafir, gjithë të kemi mirë parë, të t'i regulojmë. Që në bërë në në kjo bëfshë, lëmë shu bëfshë? E bo, trektia kështu e. O të zbardh paqe, o të zbardh bëfë. Po, që në njëti, I shqitëm të gjitha. S'kemi të shesim, e? Kam është të shesim? Qa të shesim që të? Vedëm shpiti, a? Oh, se pak i përdorur m'duket. E, ashtu duket, po. Punën e bën. E shiti me pjesë? Jo. Jo, të plot, po deshe. Si konsumuar, më ti. Ti e do për vete? Jo, për vjera. Po mirë, ti mere, provoje. Po së bëri punë, këtë je prapë. Do me thëmë, ta marim. Dakord, ju një ka pari. Në regull. Do më falë që i minutë? Po, më falë një satë le pak parosin. Të regon. Ka një halë që... Unë të themë më falë satë le pak parosin. Po, një minutë satë le parosin, po të... Më prisë një minutë atje, urlëtëm. Më prisë një atje. Atje. Më falni. Më shqetësovi ku. Ju bëftë mirë. Falni. E dypëse të thira? Po. Ama, dhe më thuasht të vërtetën. Jam ka që i të rënditur sa se ke i denë. Pse? Zafiri, e di që nga ka marrë të treve borqë? Falë, po, nga ta di unë që t'ka marrë Zafiri borqë ti. O, se dit. Po ti me gocën Zafirit i e lidhur, s'te ka thëgjë gocët? S'lidhe ka kja. Po Zafiri ka qitur shpinë.
Ka ta ndim, i ka shitur gjitha. Unë nuk po kuptoj, çfarë doni ju nga mua? Po ku jeton ky Zafir? Ka shtëpia. Ka ta ndia, ku a? Ku pi? Ku fle? Ku vete? Ta shtëpi. Ç'të them unë, nuk kam një adresë me vete, në qoftë se e gjeni. Urdo. E, po jam i shkatëtur. Po nuk ma qeni. Shkopin mua kolla, jo? Nuk po kuptoj, qynë shkopi këtu qeni unë? Hyn! Pike zezme. Po lironi pak thesi se mu mor fryma, ju lutem. Lironi kërkës e zë fryma, lironi. Do keni një cigare se plasa këtu brënda. Cigare më pusht. U? Be gjeti. Po ti këtu? Përse ta merë mendja ty, e? Unë kujtova se më grabitën. Unë të grabita. Do të të mbaj penk. Ike, budala, ike. Unë kujtova se më morën ajdu të ordinerë. E ti si po më ndërë në thesë? Inshallah, inshallah, bjëndo i familje të mirë. Njeri më këto se jam rarë me vaje u të vë. Mirë, s'po të aprishë. Bjënda një kërkëm. Thesin, pra se përnashoj thesin. A cigarës më alatë që s'ma dhatë. Në më përkryte që ka interesantë. Kushtoj shumë, po që të duhet? Qimbet e kokës kemi lënë. Me drita sjeni si vjetë. Lëre mos e pyet, herë vinë, herë ikin këtu na e kanë sirë. Ma qdo ti me drita, vinë e ikin drita, qdo ti me drita. Ma së mërzit, do të ashtyrë si të ashtyrë. Ashtyrë. Guzhina këte, e? Po, urdroni. Nuk shko, se ke bërë mirë. Këtu do të kishe bërë banjo. I ka keqë, hajde qëri. Urdroni, urdroni. Ma së mërzit se pun gust është kjo. Urdroni. Faleminderit, mirë se u gjet. Faleminderit. Jemi dorë aty. Je pato. Lekët që morën nga loteria. Lekët që morën nga loteria deri këtu. Jo vllai. 20 milion shita shtëpit. 5 milion shita rendit të shtëpis. Domthon ça kisha i shita të tëra. Këto që shita domethën parat i kam tu, në që, do t'ja. Mirë. Bëgjet, që ka njeri i mirë i shkreti? Rebe, u qe, që ka njeri i mirë, fjalla së mbukë ti, që ka njeri i mirë, që ka njeri i keqë? Më ke edhe 5 milion të tjera do t'i dërë në shkretu se zbëm, edhe 5 milion. O, pa nuk thashe kërë që i more, se atë të tjere s'kam për të odhën fare. Që duhet bëjme të tjertë? Unë duha parët e mija. E shikon, do të prishë qërin për pun parash. Bëgjet, shoshnin? Mos e prishti, se paret do t'i japi kë. Do t'i japi, urdhe, ku kam pare. Unë qa kisha vodash, dhe shi shpirtin kam vjetë, mërmi dhe të edhe. E t'gjëm? Po t'gjëm këtu. Ti paret do t'mi apësht një nga një, e do rish këtu deri sa të t'dalë shpirti, këtu do rish. Po pëse së thotit, dore kam gjatër unë këtu. Ku të rishë kam gjatër? Të shpija të mërë. Ku të rishë? Me gjatë, të mërës në vetë! Po që kështë, të rishë në këtë, unë të apë, unë të krasënjë, ku të unë të krasënjë unë? Lere, lere. Unë të krasënjë vishë, unë të krasënjë gojë. Lere, lere. Unë të krasënjë vishë.
Kush e di qëndrat ki që i e shikon? O qëndr, më të pak të ky shikon endrë. Unë kam javë që zve gjumë në syzve. Edhe ky një javë ka. Gruja ti do jetë bërë me rak. Grua? Ja të regoj unë, grua së ti. Qërë do i bësh? Ti jap një ultimatum që... Ano? Ano? A ty e në to... të zafirë zavallit? Kush ishte? Pa. Burin tuaj e kemi marrë pek, po në qovë se brënda 24 orëve nuk dorëzoni 5 milion lek, s'kini për ta parë burin me. 5 milion? Ja, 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 5 milion janë shumë. Mbajni, mbajni, nuk e duam. Po këta që kanë familje të shmendër? Baj një pink akoma. Interesant me këta dregëtarët. I risi që mi me dita ditës, ju do kokre i kejfit. Zoti ma. Unë ta kisha gruat, e? Shfar do i bërë? Mirja kisha për drejdo që afën si të zogut. Me gjitha, fiki që ka dritë? Ka të drejtë, pa fikim dritë. Zoma, po zoti ma kërë. Ma fonti e cardinale, na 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 na. Hai da, schemi. Ne se vorbim cum le-am propozit apoi. Tacu, babi ne cal în bure. Că babem? Po baba în timo, tacu, sa baba cam, unii baba cam. Zafirin? Po, na falem dusin telefon. Po, po kush e Romeo, dini që? Jo, nuk ti, po, me sigurin do një nga ta që i kemi poq. Elda, e ti që ka mundësi ta ketë rëmbyrë bëgjeti se erdi një ditë këtu më pyeti për adresën e shpisuaj? Vërtet? Mos e diskuda bëgjeti kam. Ke rastin më të mirë për të nëndimuar. Mamas, po, i kën ka pagu i kokës. Pastaj edhe për babin. I hy në zemër. Moj, ti jetë për Zafirin, unë nuk e qaj kokën, i qëfarë. Po, që të të bëjt ty që më ke yrë këtu, në zemër? Po mirë, qëfarë duhet bëjt unë, Elda? Taku, unë vetëm ty të kam. Hajde pa këte, hajde ta mendojmë të punë, kalote, shpetë. Ha! Një gope! Mirë, nuk është keqë. Qëfar do të bëjë rushka të sonde për darkë? Ko të shimë të bëjsh bërdollë. D'akord. Biftek. Në vend? Për ka një sa desë. Po si pate, edhe mund t'i bëgjesh. Si më drakë? E mbërësirë më androse, e mbërëm shmija më këtu më kakë. Për ëmbëlsirën kam menduar vetën. Kam blerë tortë. Si e do tortë, kështë të rëmbëllakët? Nuk edhe të avek të të kapim këtu, e? E të rëmbëllakët mund të vi. Të rëmbëllakët e kam blerë. Falemderit. Gëzuar. Gëzuar. Këtë gotë do të apish me fundë. Jepi. Gotë dhe fundit do të apish pa fundë. Se përnderë, këtu do marrësh fundë. Në këtë shpinë do të marrësh fundë. Ora, unë ka malë në shëndetit të ndërë. Ere, shëndetim. Shëndetim vjen kur të më japë shpare ti më rosit. Një nga një ten, ten ka terë më një shëndetim. Dakor. A papë dhe pare të s'ka shëndetim. Para s'ka. A kuptor, po para do më japë sësme. Urdra dhe të orëtën. Gjua nuk do anin qik? Unë jam trashur ca edhe ruaj linjat. Andaj, mbaj tjetë. Mund të rdo lonish? Po si. Begjetë.
Mua s'më duket keq. Ku e ka mendin, unë ku e ke tjeti. Të tregoj një gjë interesante? Kur isha ja shtetin me fijën time, për punë natyre vezme, i bleva një makinë masajji dhe një bicikletë për kembët. Ti ke dalë ja shtetit me fijën? Pse mos e qoja? Para kisha. Ja, se mos ishin para të tua, ato. Kurse kë, 100 herë ka dalë ja shtetit dhe mua nuk më ka marrë asë me vend. Ashtu? Be qëtë. Gabim shumë. Ke për shumë gabim. Se të tregojnë qik buri pak gentil shu, kavalier. Do të mbyllë shatë shkarpër se për dertë familjes më kardë majmë. Do të mbyllë shkarpër. Nuk e mbyllë qërë, se gruan ti me kam qërë... Këtëri në hotel me katër yje. E ke qërë me katër yje, për ke qërë me parat e mija. A që për keqë për ti? Se unë me parat e tua, qërë gruan time. Ti me parat e tua nuk qërë gruan tende. Po që pretë mërë beqetë. Që prejtë mërë, unë të qoje, pa që kusur t'ka mërë mërë të shumë. Unë dalja shtetit për t'fituar, kurse ti del për t'umbër. Vërdet, unë mërë, po më sërë se fitova gjë më të madhe, fitova gruan, fitoj fia. Fia. Ore, unë po t'a them se t'kam mikore, t'kam shok. Ore, në fundit, jam pengun. Jari si pengu, edhe shikoj atë pengu lekun tim. Po. Të betoj, për kokën time, gruan tënde e duhet t'a mamë si gruan time. Më fali do më thënë si motër time. Se po dojnë me gruan 25 vjetë të betë si motër të betë. Po ti përse ka ardhë të putit? Të mja përshment mua, apo të më dorëzosh parit? Betë! Përse ka ardhë? Shetë gjetë, le, shkrejtë, sa i ta këput shpirtë. Ua, këta këput shpirtë, po këta e shpirtë, fare, jo ta këput shpirtë. Po më rëzitë ti ke fare. Kuç kosh, këtu nuk kej për devizu për ndertë familjes këtu, pa mi dorëzuar parit, këtu do të rishë. Ske ku shkam? Ku të vete, në vëmën tjetër? Këtu do të rishë, si da të shishën tjetër, atë që ka marrë dhe nga. Gajë. E di që e sraki shumë e mirë. Këte ka marrë në Austrinë, në fakt, kur vajta me shërbim. Mirë po, moraj të reshishën në Shqipëri. Kure pik të Shqipëri më thonë, gajë ke thilë të raki. Nga Austrija, se mu bujo, ose këtu kjo është raki e Peqinit. E nga Austri korupcioni mafë. Ashtu, e? Zvicër, në Zvicër është e në qikë më ndryshe, është Zvicër. Kur do mi të rëzosh parat? Kur do? Parat. A, parat s'kam? Parat do mi apë shërmen. Se kam thë një fjallë, në këtë shërpi do të dalë shpirti. Merë ma shpirti. Do të amarë se zbën dhe pa të rëzën paratë, ti tu do e që shpirti. Dako, do të vdeshë në... Këtu, do të vdeshë se zbën dhe paratë do të mjatë. Do të vdeshë këna që ti, paratë. Dhe këtë do të apish me fundë. Ja, ja. Ove... Vemi. Mi. Mi. Ozve... Po dhe zvemi. Ne, ove... Me fundë. Me fundë. Me fundë. Me fundë. Me fundë. Dako, para s'ka. Para do t'ja për se zbën. Pa, pa s'ka. Atere piraki. Piraki. Me fundë. Me fundë. Oj, mjeri fukaram, që as nene, as babaram, fukaram, oj, fukaram. E di që... Që as nene, as babaram, fukaram. E di që, po ndroj me ndim, je shumë i mirë. Po, unë të thash që jam njeri i mirë, po ti parat, parat, parat. Po kam dhe një ide tjetër. Ur dhe o që faqe ide? Sot të dy do flim bashkë. Po, unë si aku... Qo? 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 Ujtre! Qo? Një kam dhe në fjallë në Zafiri, do fleme të qohu! Pika që të buje! Më shka vaj, më atëllu dhe! Na të vajtë, na! Beqo, sa mi jebë të ta cilë Zafirin, ku të duash ti? 5 milion. Ku ta cilë? Në shtëpi. Po dëgjo, gjallë, a vdekur e duhet gjallë. Mos e diskuto, ku të duash, ta sjellun. Mreu nga dëllë. Që co? Në ne, ho ne.
Janë, ka kemi fotur në shtëpi. Do ka qepë, unë se aprish. Ja aprish unë kësaj. E fillojmë së bashku, shtrihemi në pozicionin anash. Në marë dhe fi, në ikë në paratë të duar, në ikë në paratë. Se s'plisti? Apo jeni me shërbim? Ti, ti, e more vesh tani? Po pse ti qenë ke kokqep? Kërë këtej seriozi mas, kërë këtej. Vë, kushta qenka, goca ime, shpirti ime... Shht, babi, shht, zrashtu u shpuna. Vë? Babi më shpi. Par kokët të ende, vë bast, se kjo këtu u shpija. Lida grykun, Lida grykun, futa në thes, shpet, futa në thes. Dhe gjo, të keqet, babi. Ma pos që këfijen se më këpoti mali kam një... Futa kokën për të temë! Futa kokën për të temë! Futa kokën sash për të mirë të temë, buta kokën! Më gjojnë ma shumë se... Futa kokën! Futa kokën! Dhe gjo, të kam thënë 100 herë, këtë dja nuk është për ty! Urdra? Tiri ratë, shiko për në tënde! Hajde, nisë makinën ti! A shme të puna! O, Beqo! Beqo! Se të Beqo më së nëllë! Beqo në kam shok! E kam shok, Beqo! Foto brënda, Beqo, mirë? Mirë, mirë, jam. Shkemi. Beqo, ti në regull ti? Tani e di unë punën. Hiki. Dëgjo, puth e fije për mua, më kam armallë. Hajde, orë. Edhe hiki pa merak, po s'kini merak. Hajde, orë ti, se ti e penguin. E kam shok, Beqo, po hiki. Pa merak. Shkëllqyër. Do me thënë, me këto ne likuidojmë përfundimisht bexhetin. Aku je i mrekullueshëm, nuk di si tash problem. Një puthje dhe ne lahemi bashkë. Puthjen ta japëm, pa për t'u larë është pak si shpejt. Po ti mje puthjen për të larë lau ku duhesh. Sa të likuidojmë bexhetin edhe t'jap puthjen? Më je puthjen se as do t'a rëmbej, as do t'a dorëzojmë Zafirin. Do të mbeteni borç për gjithë jetën si familje, kështu po ju them. Më ta e kuptoj po kështu ti bash, më thot mua. Qa kishe t'i zëbëj vogët? Se ke më likë të babi tim një marë qanë! Qëko ke ba marë qanë? Qëros! Ledis, shpirti mami, qëko ke lodra dhe video game-at, zemra mami se natyrë prove dhe me sytë pengët? Edhe mos të vishme këtu, he? A, shto gjanë. Qako piri qishtë? Kam dëgjuar Zafir se për mua ke respekt veçantë.
Kështu që do t'i thesh më një herë para. Çështë për teta, respekt kam, po para s'kam. A, u tregua bexhetin mi shkas, të rëmbeu i pari. Më vjen t'ja fus vetes. T'ja futësh edhe mirë të të bëhet. Si more të t'i rëmbej tjetëri parat nga dora? Kulmi? Më besoni, e di si janë me nerva, më vjen t'u loras. Mos e të shoh vetëm, bëhet qik vetëm. Po një qinteri kam thënë more zotni. Mos i jep njeri u t'para borç, se do t'a hash. Kujt i thua? Kujt i thua? Kokën e vetë se kokën e vetë. Po mire ka gruaj bexhet. Dëgjoj, për të mirën tënde e ka. Se po vazhdove kështu, do ngjelesh pa gjë. Kapitalizmi është i egër, s'të fal. Të le pa gjë bexhet. Çto, më marrin gruan? Jo gruan, po të merr bukën, të merr parat, e të le pa gjë. Më kushme. Ja ta marr dorën, di si gatuaj apo jo? Të them të drejtën, familja Bexhetit më ka mbajtur më mirë akoma. Po pse e vëllaç, ç'të mungon? Jo se mungon që po për ditë të njëjta gjëra. Çfarë thua, more? Po të bën modra jote ty nesër një byrek me ca bërxolla që kurrë në jetën tënde nuk i ke ngrënë. Do lëpish gishtat. Gëzuar, Zafo. Gëzuar. Gëzuar, Zafo. Gëzuar, qofsh. Telefoni. Alo? Alo? Po. A me grua e Zafirit jam. U? Doja ti thosha diçka. Jam falë një minutë. Grua e luaj. Ma shtu? Më falë. Ku shkon ti? Ah, tani e të prove. Në fund fundit ti e peng. Numrin ton telefonit kush e ka dhënë? Unë për vete s'di gjë si peng. Shko, po mos e zgjat shumë se mbaset përgjojnë. Urdhrone. Alo, Zafo, ti je, mirë je njëherë. Mirë, si në shpitë të botës. Dëgjo këtu tani. Babaloni tha mbrëm se ka fshehur në tre vënde tre qypa me arë. Po pëse së të voti ke shpëtua? E hodhëm haujim, shpëtua. Shpëtove dhe t'i kokë qëtë. Babush. Lafu. Si jeni? Kure? Babush, të pyet si jemi shëndet. Mirë. Ku i keni fshehur qypat? A nuk kam qupa. 7 çuna kam. Ja këta kam të mallin. Nuk jam i policisë, jo. Po të pyes ku janë qypat, do na tregosh vendin. Babush. Thuajna dhe na shpëto. A të keqe. Po ku mbaj mendun e birë? Po kanë kaluar vite, pastaj mosha bën të sajin. Ja, gërmoni njërë të ka e bythe plepit atje dhe... Atje më tanë? Ja. Atje kemi patu halene. O babush, po nuk të pyeti njëri për halin, ne duam paret. O babush! Ja, hapi një gërmë të ka i gardhje atje më tanë. Shpejt lopatët, Safir. Jepi lopatët se e bërmirë atë punë. Lopata në vënd është. Po ti do bësh se hirë? Jo, që se hirë. Ti parat e tua po kërkon pun fundit. O, ti plas derin! Ja këtu. E, ku s'kam punuar e qënë? Marinar s'kam t'janë kur. Jo. Do hapur një grop atjetej. Po, ta dhesh me mua qa? Po është grope të tret që hapër e. Ore, Safir, ky paska rjedhur fara si? Ore, lodhe mi kotë po ju them. Mua më ka thënë një psikolog. Për t'u ardhur kujtesa pleqve, duhet kujtojnë lodra që kanë bërë në fëmini. Dëgjot, një minut të sharrat, dëgjot. Një minut, malë një mua këtë punë. O, babush, ke qendo njëri vogël ti? He? Po, ku ti, nuk kam qenë asë një parti unë. Mo po lere partit, po ku luje me kupaca, paf, me kupaca, të kujtojta?
të kujtohet ti ku ke qenë i vogël që luanim kanë atë branche, hop, hop, ha? Jo. Oh, ora, kë pas ka mbaruar, pas ka rjedhur totalisht. Një minutë. E provojmë se... vaj, pojmë. Ja s'qaroj unë, ja tregoj unë. Hajde me zëfirë. Hajde të tregoj unë se si lojë një atere. Hajde. Na, po mua më latë në grobë. Hajde, bëqë, hajde. Hajde të tregoj unë, hajde. Hajde vjetë. He, babush, të kujtuat është ti? He? Jo. O, fjetë. Të luajmë lojnë me peta. Po kështu, baba. Me peta. A valën e kam hedhur mirë. O, po qa valën e thote, t'i gjo këtu. Me kupaca, me prosta, paf. Isha ushtar. O, nene, më të shmende fare. O, Zafir, ky pas ka rjedhur. O, nuk ka rjedhur ky. Ky ka pjerdhur. O, që do pëm tani, këtë dua unë. Shkoti, apë gropa ty. Po, ku të apë dhe? A tjetë e gardi. Ja. Po 7? 7 milion. Gjendet Zafiri me 7 milion? Gjendet e rezitje, pe. T'jap 10 milion, ma gjendet Zafirin se miku. Do mundohem mirë. Po e dua pa tjetër. Pa tjetër do mundohem. Ujo Raki është. Raki. Aq më mirë. E piu të gjithën. Duhet këtë halë i shkreti. Më më shkeme? Iq, rrhatë. Rrhatë, ha? Zafir? Kordëra. Po zë pare, këtu të kapish? Po mire, po kush do më gatuj, mo? Se t'je dhe veqarë. E ko më parasysh. I kom t'jejt gjithë për jashtë. Zafir, të madhe po burt mirë, po ndori qafir? Sa e rrugën ujtë në ditë? Njëherë në ditë. Pse? Po, jam që jam, thashtë të posjetë larë. Jo, re. Unë vetë lamë herë në të javë. Po, Zafir, thashtë po në ditë qafirë, mu? Pasë edhe për të ndime, ti. Pa një minutë, mu. Ku shkore? Zilje. Në këtë mu, në rjetë, i e shpitime. Maku, zemra vogël! Maku, që shkemi? Një robim është. Rob? Shkemi robo? Hinq, si rob. Po mirë, sot e gjithë e ti? Nga marë sa pare, edhe? Kujto se të më helë. Pa ma se duket njeri mirë, aj. Tjep, aj tjep. Mako, do të them diçka, po s'do ma prishësh. Fol, ha. Kjo vajza sa e pash miri në zemër. Edhe? Martohu, mere për nuse. Që nuse të tyre? A shë martohu majo? U, po pse ka arme këtu e? Ka arme për një sjarim. Ka një kish kuptim të vogër e do t'a sjarojnë? Kemi për një sjarim të vogër e? Për mirë, sjaro këtu ti. Mako, pa pra mos të dërmo. Këllon, mam. Maku, më falë që po të atëm, po që e ke në qiki moral? Ore, do sëqarohem në kuptime mirë fjallës. Po mirë, Maku, se sëqarimet në kuptimin e mirë, be. Zafir? Urdra. Mësë më ditë qafir? Jo, në shi mënyrë. Hajtë. A sëqarohem në kuptimin e mirë, Maku, sëqarohem. Êshtë thjeshtë sëqarim. E kupton, do sëqarohem në kuptimin e mirë fjallës. Va, ashtë. U shkarohë në kuptimin e mirë, Maku, shkarohë. U shkryu, re, Maku, shkryu.
Zemra, shpirtime, s'u më ziti se o t'japja. Po po t'mi gjithë, mamë, se ma ishëm atë. Më për t'jefë ma i ty, pëse të rajte? Të besu më për t'jo, zonë. Sharoni, sharoni. O, futa. Ku jemi sonte? Për ku kësu? Aha, të rallë më duket se po iki për lesh. Më duhet mua kërë, dha. Unë jam likujtuar njërë me këte. Mos! Ej, e kam gatrua. E kisha porosin vend tjetër. Mereni! Zafir, mirë se erdhët, mirë se erdhët. Me thënë të drejtë në mësuam shumë e ty. Na këputi mali. Edhe mu. Shmali, maj mali. Ne na këputi hali. Qa fut kote edhe ky. Me thënë të drejtë në kur iketi, këtë se zinë të gjumi. Kurse unë, gjithkohën mëndjen e kisha të këty. Më vinde në një shoqe, bëni në një mua bete, në një kafe, në një tuti, në një tu, po aha. Nuk shtyeshe dita që nuk shtyeshe. S'ke qa të bësh, shqit kjo dite gjatë, mërë ti zotë mja e kupton apo jo. Moj, pëse të vazhdo një ridikën ti? Kë jo ridikë? Shkollën me. Shkollën! Shumë bukur, por pa, a e di që nuk e ka keqë kjo, shumë bukur për t'kaluar kohën. Po qa fut kota Zafir? Kjo është me 8 vjeqare. Shumë mirë, para kini. Në 8 vjeqare për 2 vjetë barotë mesme, pasar direkte një ridikë. Sot i madhë dhe i vogli e në futur. Ndër 3 veta, në qovë se njeri nuk është me ridikë, unë e presë kokën. Lërë jërë këto mua pete, pa ajë mërë të qokën telefon e pyete për qypat. Qfar kanë ato të tjerat më tepër se sa unë që janë bërë juridiku? Që kanë barua... Po të më qesh mua! Unë duat të bëjmë juridikse. Edhe pikë nuk diskutohet. Po nuk e për atë punë, pa mirë. Pse nuk jam për atë punë? Që si më qesh? U si më ngrit në ratë dhja fusi? Pse nuk jam? Ka më të fitë masera shumë qikë? Po dhe s'ke arsim. Qërës? Po për e marë? Ha, të vdim se në parat, prandaj. A bëri dhe atë kur i ke pëse se... I këti se, me ty e kam i nafi. A bite, unë patit veçarë nuk mërzite. Dili ash nga shpia ime. Po s'kam si dalë vetën, se jam pengë. Mos të pavë shasyt! Të mendojmë njërë. Kur duhet ishë, kishë më shpejtuar, mos e... Do shpejtuar. Po, dhe Zafiri ka thaj, jo duha për gjolla, duha. E mi që qanam në shpine. Ma se di unë, ju më vinë në park makaronat. E more vesh apo jo? E ndoq i bequa babin nga shpia. Ta haje dreshi, taj. Ta kështë e mbajtur edhe pak, ja kësha rëmbyrë edhe nja 2-3 erë të tjera, a kështu ishim shlyer përfundimisht me beqa. Lere, e reguloj unë këtë punë. Si? Do ta tromacë.
Do ta badërdis, do ta tmeroj, ja këtë do të bëja. Ver. A, kjo po kjo? Kjo, ma se diskuto. E pse shikon ashtu ti? E kam mendjen pjellore, mami, se dhe për tregtinë e vezëve asaj i shkoj mendja. Po si mendje zgjuar shumë. Prandaj i bëri topi. Do më mbarosh punë të keqën policë. Shkëpje ti. Po pantallonat e uniformës ku i ke? Ja kom dhënë vllajt të ti se kishte i dashëm dreshi. Pa zotin e ti. Hajde, ecë, ecë, ecë. Sa kohë ke në polici? 2 muaj. Po ti? Urdhëro? Ku punon ti e ti? Ja, erdhë tu herë atje si të më dalë. Vetëm me punë zeza mos u merë ti se s'kom shumë të bëhë, am kupton. Unë merë vetëm me punë të bardha ortej. Sa të e ti? E! Ja, arritëm. Ja, kjo këtu është. Baj, baj. E, shumë po mirë e ti pa shumë. Hajde, rofsh. Hajde. Gaj. Beqo? Salvo! E dhe unë. A ju shkon me një kush jam unë o ti? Monsieur Filippi. Ja. Ngrije kokën pak lartë, lutëm. A, Monsieur Malici, e? Fello, fello, o ti? Cufi e mos e diskuto. Jo, ti, ja! E, po thuaj kush je buri dhe ose i plase. Hë, kush je? Ashtu? Un jam polic. Ua, si nuk na shkoj mendja neve që është polic ky, ha? Ku ta kemi mendin më pa i mërdua. E pra. Me gjithë të halën që kemi. Kom një denoncim për ju unë. Ku e keni më shef pengon e ti? Këtu, këtu jam. Jo? E, pëse s'la më shmëndin? Shumë pa me jashtë? Kjo është kjo? Jo s'du këti si pengë. Ja, kjo është. Në thoni pak, si u ka kështë trajtuar gabitësi? Po, në fillim është qëllu mirë, beqma. Këte në fundi që ku e ka prishur pak. Ka përdojrë dhonë, e? Jo, ka përdojrë gërën e vetaj. Misjarë di pak gjonat një nga një, mas mi bëni që ratë. Shkurt morë, zoti policë. Këtë këtu e kanë marë pengë këta. Zoti policë. Këm ka marë para borqë dhe nuk mi lau as një herë. Bile tani së fundi filloj të ngatroj dhe me gruën. Kështu që vendosa, ta nxjerr jashtë. Më thuaj, more, zoti polic. Nuk e hanë burgun këta, bizulliqet, për këtë që kanë bërë? Jo, cilin e një kapë këta? Af, këto për shembull i këputaj njeni për përveçim të burrave të martum. E jo, fije, os jemi nga tane. Të rrgje pa din. Do të alëshesh me dëshirë ti? As mos ja pafsha bojen. Po bojin? Se mas të nga trohenimi prap për njën i tjetit e nga dhe një problema një ka policia o dhe. As syt, as parat e tyre, kur mos i pafsha? Jera e parë që beqo po pëqen. Ashtu? A shifë një prava ti? Si zilë njën e tënë? Pa e shmese, hish. Pa sekse, zoti polic. Pa eksese, zoti polic. Eksese, sese, zoti polic. Sese. Shpëtut për mrekullio ti. Ju faleminderit shumë për ju. Shumë faleminderit. Atë më të shti se unë dhe hiki. Me kërëshim mund t'ikni. Po në i lek, asë keni me më dhënë? Po ti nuk e more vesh që unë s'kam asë i lek? Po mirë ti, mi ke e përë shprej ti. He?